Nuk i doli dot në Top Channel, motra e Sindit kërkon famë me patjetër në një televizion tjetër së bashku me maman. Cindy është një prej konkurenteve me përplasje më të shumta dhe me këdon në emision të sezonit shkuar. Ajo ka patur debate me Melisën, me Vlanin, Arianin, Julin e të tjerë. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Aq të ashpra kanë qenë ndonjëherë debatet, saqë shpesh ajo përmendte familjen e saj, se sa keq ndihen ata kur Cindyn e ofendonin në program. Burime bëjnë me dije se Cindy ka bërë kërkesë që motra e saj të jetë pjesë sezonit të ri të programit, por nuk ja ka dalë dot. Si pasoi, motra e saj po merr pjesë aktualisht në një kanal tjetër televiziv, në një rubrik me konkurent ku marrin pjesë edhe prindrit e tyre. Maman e Cindyt e kemi parë në televizion kur u ftua në program për të qetësuar disi gjakrat me Cindy dhe Melisës. Ajo tashmë u shfaq përsëri në ekran dhe këtë herë jo në Top Channel, por në TV Klan. Kësaj radhe, jo me Cindyn, por me motrën e saj Casin. Nën e Bim bëjnë namin të dielën e javës që lam pas, teksa konkuruan në rubrikën e së dielës shqiptare. Mam, po ti, ku të rind mund të marrin pjesë e të konkurojnë në këndin, së bashku me prindrit e tyre. Fillimisht Casey ul duke luajtur piano e më pas u ngri dhe këndoi këngën Up nga Cardi B, duke kryer veprime kërcimi në skenë së bashku me mamana saj, e cila nuk hezitonte të bënte lëvizjet e saj. Gjatë prezantimit, motra e Cindyt pasi u shprese, do të këndoi rap edhe pse lua në piano e oma saj i tha, ti do të jesh më e mira. Thank you.